Gjykata e Prizrenit është treguar më shtrenjtë sa i përket mirëmbajtjes dhe riparimit të automjeteve zyrtare. Për mirëmbajtjen dhe riparimin e automjeteve të llojit Toyota në rajonin e Prizrenit, gjatë vitit 2011 deri në vitin 2013, ishin shpenzuar mbi 55.000 euro në 57 lloje të artikujve. Nëse kjo kontratë do të lidhej me një operator nga PEA, Këshilli Gjyqësor do të kursente 26.013 euro. Por më lirë, Këshilli Gjyqësor do t'i binte nëse këtë kontratë për 57 artikuj do t'a lidhte me një operator nga Gjilani. Ata do të kursenin 28.331 euro, ose për afërsisht do të shmangnin 50% të shpenzimeve. Për veturën e tipit Nissan, një filteri ajrit në administratën tatimore të Kosovës ka kushtuar 15 euro, në dogana 30 euro, kurse Këshilli Gjyqësor, ky filteri ka kushtuar 63,85 €. Të gjitha këto të gjetura, thuan në raportin e auditimit për vitin 2014. Si pas këti raporti, shpenzimet e mirëmbajtjes dhe riparimit të automjeteve te i kalojnë vlerën e tyre të blerjes. Kryesuesi i Këshilli Gjyqësor Enver Peci, për të gjitha këto shpenzime u kalën fajin edhe ligjeve, por edhe automjeteve të vjetruara e të dhuruara nga donator të ndryshëm. Na kemë probleme edhe me kryetarët e gjykatës, ju them shumë drejtë. Ata janë kryesorët që duhet me verifiku edhe me nënshkrues çdo riparim, mënyrë që më njoftu sekretariatin. Në anën tjetër, Artan Venhari, ushtrues detyri auditorit të përgjithshëm, ka thënë se auditori ka gjetur se në KGK janë paguar më shtrejt artikuj të kontraktuar nga operator të rajoneve të ndryshme. Kosova nuk është aq e madhe që nuk mundet ndoshta me u shiku mundësia centralizimit, ashtu që të arrihet vlera për para. Antarët e Komisionit për mbikëqyrje të financave publike kanë pasur një varg kritika sa i përket këtyre shpenzimeve. 8 herë më shtrejta për shembull janë Prizren se son pej, ose 4 herë më shtrejta është janë çmimet në Gjilan se sa në pej. Peja me Prizrenin janë shumë afër, dhe me pasat dalem shumë ashtë madhë, ashtë tu dikun më shifet të shka. Kurse nga Këshilli Gjyqësor u tha se për shumë projekte nuk ka pasur edhe ofertues. Për në halës për kemë shme intervenu, aty për mi andryshu, mi thonë mëse që të shmimin që shta. Para komisionit ishtë njëftuar që të raportojnë edhe drejtori policisë së Kosovës, Shpend Manxhuni, dhe Ministri për Integrime Evropiane, Bekim Qëllaku. Por ata nuk ishin prezent në këtë takim.